Garuesit e partive kryesore Macedonase, VMRO, DPMN dhe Lidhja Socialdemokrate pritet të konfirmohen nga kuvendet qendrore të partive. Stevo Pendarovski, Lidhja Socialdemokrate, do të garoj për një mandat të dytë, teksa Gordana Siljanovska-Davkova e VMRO, DPMNs, garon sërish pas 5 vjetësh. Në 2019-ën ajo humbi përballë zotit Pendarovski. Shqiptarët përfaqësohen me Bujar Osmanin e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Arben Taravarin e opozitës së njohur tani me sloganin Vlen. Këta të fundit pritet të marrin 10.000 vota në raundin e parë, por pak është e besueshme se njëri nga ata mund të kalojë në raundin e dytë, sepse deri më tani nuk ka ndodhur që një shqiptar të përballet në balotazh me një garues Maqedonas për president. Por është elektorati shqiptar që ndihmon zgjedhjen e presidentit në këtë vend. Për të fituar zgjedhjet që në raundin e parë nevojitet mbi 50% shi elektoratit. Maqedonia e Veriut ka pak mbi 1.800.000 votues, ndërsa shënohet një trend në ulje i interesimit për të votuar. Analisti Xhelal Neziri vlerëson se zgjedhjet presidenciale do të jenë të tensionuara për shkak se mbahen vetëm 2 javë para zgjedhjeve parlamentare. Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale do të jetë një lloj ankete, një lloj matje peshe për partitë politike, dhe një lloj momenti i cili më pastaj mund të shfrytëzohet dhe materializohet për zgjedhjet parlamentare. Në rast se një kandidat fiton në zgjedhjet presidenciale, në atë rast edhe vetë partia politike më pas do të mundohet të ndërtojë një narrativ fitues, të promovojë një eufori edhe për zgjedhjet parlamentare. Për këtë arsye mendoj se do të qenë këto zgjedhje të tensionuara, mi po duke pasur parasysh profilin e vetë të kandidatëve që garojnë, mendoj se do të qenë edhe interesante dhe përmbajtësore. BDI-a po hynë në fushat me një retorik për rrezikun që i kanoset vendit nga ndikimet keqdashse dhe hibride ruse, ndërsa opozita shqiptare ka për qëllim kryesor ta fitoj BDI-n e cila po bën 20 vjet në pushtet. Maqedonia e Veriut është demokraci parlamentare, megjithse presidenti zgjidhet në votime të drejtë për drejta, kompetencat e tij janë të kufizuara. Partitë shqiptare prej tani ngulin këmp që presidenti të zgjidhet në parlament me 2/3 të votave, por për këtë mbase duhet pritur mandatin e radhës. Zoti Neziri thotë se kjo kërkesë është e kahershme e partive shqiptare për të shtuar gjasat që në postin e presidentit tulet një shqiptar, ndërsa nuk shikon shumë shpresa të vetë garuesit dhe partitë shqiptare në garën e pritshme. Analisti ka dilema mbi efektshmërinë e ofertës së tyre për të votuar iden dhe jo kandidatin. Është një lloj, do të thoja, një lloj paradoksi për shkak se edhe BDI-a dhe Vlen kanë dalë me kandidatet e tyre, ndërkohë që kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor për zgjedhjen e presidentit. Në farë forme, kanë filluar garën me një lloj pesimizmi, kanë filluar garën me një rezultat që prej tani e parashikojnë se nuk do të arrijnë qëllimin, por që po promovojnë se në përmjet këtyre votave që do të grumbullojnë, do të tentojnë të artikulojnë kërkesën e tyre për ndryshim të kodit zgjedhor, për ndryshim të mënyrës së zgjedhjes presidentit. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.